Pas postimit të ambasadorës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka reaguar edhe ish deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, ajo është përqendruar te procesi dekriminalizimit për të cilin tha se është udhëhequr nga Partia Demokratike. Sipas Tabakut, shumë zyrtar të vendosur nga Partia Socialiste tashmë janë larguar mbi bazat e dekriminalizimit. Ajo ka theksuar se të gjithë kandidatët e zgjedhur dhe të emëruar nga Partia Demokratike do të vetohen si në asnjë parti tjetër në rajon.